Përshëndetje shikues të emisionit Startup dhe mirë se po takohemi së bashku. Në sezonin e pranverës nisë edhe puna e fermerve në mbjelljen dhe kultivimin e produkteve të ndryshme bujqësore, se sa janë gati fermeret të fillojnë mbjelljen pranverore dhe si vlerësohen të jenë kushtet e tyre, sonte do të flasim pikërisht për këtë temë të ftuarit në studio. Në studio kemi zotin Tahir Tahiri nga Shoqata e Bujqësve të Kosovës. Mirë se erdhe zoti Tahiri. Faleminderit që jeni sonte këtu. Kemi profesorin e Fakultetit Bujqësisë zotin Sali Salihu, mirë se erdhe zoti Salihu. Mirë se u gjen. Kemi edhe zotin Zenel Bunjaku, drejtor i organizatës Iniciativa për zhvillimin e bujqësisë Kosovës, mirë se erdhe zoti Bunjaku. Faleminderit që jeni sonte me ne. Zoti Tahiri, po e nisim këtë bisedë me ju, sa janë gati fermeret që të fillojnë mbjelljet pranverore? Fermeret janë gati për të filluar mbjelljet pranverore, falë edhe kushteve klimatike që po marrin. Me që kanë filluar mbjelljet pranverore, s'pari një numër i përsiderushëm i sipërfaqeve janë mbjell me tërsher dhe grozhës, një pjesë e sipërfaqes është mbjell edhe me theker, kurse tash në radhë e kemi patatën, që veç një numër i konsiderushëm i bëjgjve kanë filluar të mbjellin edhe patatën. Këto kultura gjithëherë mbjellën në muajnë mars. Ajo kultura e cila e përbalan kushtëve klimatike edhe matë ftafta, ajo ka mësi që të mbjellët edhe në fillim të marsit, si që është tërshera. Kushtet klimatike si vjetë kanë qenë të përshtatshme, me përjashtim disa parcelave që kanë pas pak lakshtima shumë, mirë po edhe toka ka qenë eftoft, po sa i përket grozës nuk kanë qenë bashkë kushtet e mira, sepse grozëza është pak më ndjeshme, zakonisht bëjqit e mbjellin të kombinuar grozën edhe të shonën. Kjo kulturë, të dy kultura të kombinuara që vizionë për ushqimin e kafshve. Kurse patatja dihet, në komunën e Vështres jashtë komunën e njohër për kultivin e patateve dhe ata kanë përvojë, kanë një hori për këtë kulturë dhe shfrytëzojnë kushtet më të valishme kur duhet të mbjellin, sepse edhe patatja, nëse kushtet klimatike nuk janë përshtatshme, gjithsesi toka nuk arrin temperaturën e duhur, aty ka rrezik që të prishet fara, por këto përvoja bujqësve e ka bërë vetën dhe ata e din kur është momenti më i duhur. Tash përshën të rëndë, se veç kanë filluat të mbjellin edhe patatën, ma vënë vjen në radhë misri, lulledili edhe perimet në fushë të hapur. Në për disa sera kanë filluat të kultivohen, dhe që është mbjellin në pjesën e dukazinit, ku klima është me përshtashme, ma hershme, kanë filluat të kultivohen dhe që është të ndërojnë fidanet e në domateve, salatë dhe këto kultura tjera. Ma vënë vjen në radhë dhe speci. Naturisht përmendet që kushtet klimatike i kem adekuate për të filluar mbjelljet, por sa ka interesim nga ana fermerve që të fillojnë punën e tyre sezonale? Po normal që është, interesimi është i madhë, për shkak se një numër të madhë të populatës fshatare, po them, kështu që nuk kanë mujtë të gjindën dikun tjetër të punësohen edhe të sigurojnë eksistencën e familjes, prandaj vetëm një mundësi për të punësuar u ka mbetë bujqësia dhe fatëbarësisht që si vjetë qeveria i ka stimuluar bujqit duke u premtue subvencione dhe duke u premtue se do të apaguaj një shumë të konsiderueshëm për plera, për naftën dhe kjo bujqve u ka dhonë shpresë dhe vullnet për të vazhduar me premtarin bëjqësuarën përgjësi kështu, në mbjellet pranverë. Përmende që Ministria ju ka premtu, deri tani ju ka ndo një pjesë të mjetëve, apo mbetet ditve, javëve në vazhdim të? Mbetet hapja e ofertës për aplikim, dhe veç shumët e caktura veç i kemi, të jemi të njohër se sa sa do të paguhen për hektarën vajsit nga kulturat? Për subvencione, për subvencionimin me sipërfaqe, për subvencionimin e plehrave të naftës dhe të rritjes e subvencioneve për hektarë. Këto
këto para merren me rastin e aprovimit të aplikimeve të bëzve, qoftë për kulturat vjeshtore, si që është gruri, dhe qoftë edhe për kulturat premverore që do të mbilen. Dihet, ato janë premtimet që do të definojmë kur të shohim kriteret të cilat veç i ka përcaktuar Ministria e Bujqësisë, kur të hapet oferta për aplikim. Aplikim, po. Zoti Salihu, si i vlerëson e ju aktualisht të politikat favorizuese për fermerët të vendit tonë? Po, realisht është duke punuar në këtë drejtim momentalisht. Kanë qenë të organizuara grupet punuese apo antarët komisioneve për sektor të ndryshëm në kohë dhe të ministrisë. Në këto komisione ka marë pjesë edhe njerës të tjerë profesionalisë dhe nga institucionet që janë përgjese, për shembull nga fakulteti i bujqësisë, ka marrë pjesë për shembull nga agjencionet e ndryshme që i kena që lidhen me bujqësi, por ka marrë pjesë edhe prodhues dhe farmer, të cilët kanë dhënë një kontribut për kriteret të cilat duhet të zbatohen ose të plotësohen nga farmerët për të marrë subvencionet në vitin 2022. Pra, kriteret ende janë në shqyrtim publik, pra edhe për mbrenda, por edhe me njerëz të tjerë, domethënë edhe 2-3 javë duhet të shqyrtohen, domethënë të diskutohen në mes njerëzve që janë përgjegjës për këtë përgjegjës që lidhen me bujqësi, por thirrja ende nuk ka dalë. I vetmi problem që mendoj se është që thirrja po del gjithmonë me vonesë. Kjo e ka përcjell vazhdimisht bujqësinë e Kosovës dhe kur flasim për bujqësinë, afatet kohore të implementimit të një pune në bujqësi të një faze, për shembull, nuk presin, sepse janë faktor klimatik që ecin dhe ikën. Në qoftë se me kohë nuk mbështet farmerin, ndonë se ndima që i bëhet, përkraja që i bëhet përmes subvencioneve, natyrisht është gjithmonë e dobishme, po që duhet të jepet edhe në kohë, në mënyrë që subvencionet pastaj të implementohen ato mjete në kohë për fazat e zhvillimit që kërkon bima. Po supozojna, për grurin, do duhet që të jepen subvencionet në të torë ose mujë në torë? Jo, duhet të jepen që në mars. Që në mars? Përshkak se në mars është faza e riplerimit të grurit. Dhe tash ato mjete, kur merren me kohë, farmeri i përdor për riplerim, i ka mjetet dhe riplerimi pastaj rrit rendimentin. Farmeri në qoftë se s'ka mjetet mjaftueshme në qëtë kohë, ajnë ndoshta në vend që me pleru, themi me sasin e caktuar 300-400 kg plera, themi në kan, nag apo ure, atëherë shka bon e përgjysmon dozen përshkak mungesës e parove. Dhe si rjedhoj kena pastaj rendiment tullt. Dhe kure merë subvencionin mas korikut, gruri veç korët, nuk ka më mundësi, ajo është një vërëndime, pastaj si ku fa një vërëndime sociale, nuk përthejt në zhvillan për në rritit prodhimit të kulturës adekuate. Prandaj, këtë drejtim, kishme qenë mirë që thirjet me dalë zakonisht shumë herët, gjatë sezonit dimëror, përshkak se farmeret janë duke pushu. Farmeret nuk kanë aktivitete bujqësore në teren, dhe për këtë fazë, të gjithë mund mi përgatit dokumentacionin adekuat, në mënyrë që ku dalin në fush, farmeret më konë më të prekupu veç me problemet të prodhimit, por jo më martash me qështjet letrave, rekodin dokumentacioneve, dhe pastaj me shku me pritë subvencionin, ndoshta kur bëhet, shumë ka raste kur subvencionit në mas një viti ipen, edhe kjo është dëmonë shumë vënese madhe. Profesor, ju e përmendet që këto puna afateve kohore puna për cjellë gjitho herë. Pse, që ka me ndonë ju, pse po ndodhë një gjë e tjilë? Po tash qeveria tanishme është qënon me vënesë, kanë ardhë dhe janë në ri konsolidim. Por si vjetë, dakar të janë me një farmirë se s'kanë mujtë më konsolidu. Për para kanë mujtë, por janë vënu. Pse janë vënu, nuk e di. Por me faktin që vënu është në subvencion, ja vjetë mundësin pastaj edhe për keq përdorim. Për shkak se, në qovë se nuk aplikon me kohë për subvencionim, dhe ti, për shembull, thuaj ku mbjell 100 hektarë me grur, dhe tash gruri është korë, mundet më lavru, mundet me umshef, komisioni pastaj vlerësus që a e ke mjell grura jo, a du të me dalë masit korët gruri, masit lavru toka. Oshë pështirë me konstatu, sepse shumë letësh me bon hile, dhe pastaj si përpacit të tëra, futen se kanë qenë të mjellura me grur, ndështë të pakon fare me grur, kur ka vanes. Dhe kur e bën gjatë kohës vegetacionit të bime, sa bima është në fush, komisioni ka shumë ma letë me vërtetu këta, pastaj edhe kështë përdorimet eliminohen, sepse na jena dëshmitarë që ka pa shumë
keqpërdorime sa i përket subvencioneve, duke i rritur sipërfaqet, duke i shtuar sipërfaqet e pambjellura, duke keqpërdor, gjë që janë dëmtuar në fakt farmerët e real punëtor, e kanë përfituar ata që s'kanë punuar e që s'kanë miell. E për këtë është mirë që mi shfrytëzu të gjitha zbastirat e mundshme që mos me i lanë hapsirë keqpërdoruesve, duke i bën thirrjet me kohë dhe duke e bërë verifikimin e parcellave me kohë, por edhe duke mos subvencionin me kohë, sepse qëllimi i subvencionit funi-funit është rritja e prodhimit për njësisë sipërfaqes, plotësimi i nevojave tona. Kosova për shembull ka nevojë, po themi për dikun 100.000 hektar me grur me miell. Pravërsisht, na asnjëherë nuk i kena mrri dhe kena periudha që para luftës, themi vitet 70, kena pas me misër me grur kanë 100.000 hektar. Tani shkojnë dikon prej 50 deri në 60 hektar me misër pak më pak, por me këto sipërfaqe bujqësore Kosova nuk i plotëson dot nevojat e veta me drithra, me grur dhe me misër, si dy artikuj kryesor që njëna ushqen njeriu, tjetra ushqen për shembull fondin blektoral që e kena në Kosovë. Prandaj për të plotësuar nevojat tona me grur, ne do duhet të rritni sipërfaqet. Sipërfaqet rriten duke i stimuluar farmerët, po njëkohësisht duke rritur edhe rendimentin për njësi sipërfaqes, që ka plot faktor që i mund të ndikojë pozitivisht. Pse po them këtë? Sepse me pak masa, me pak vullnet, ka mundësi që me plotësu nevojat tona me produkte të drithrave, veçanërisht me grur dhe misër, pavarësisht Kosova ka nevojë dikun për një 400.000 ton grur në vit, ndërka që ne i prodhojna 200 dhe 250.000, si pas statistikave këto variojnë nga vitin e vet, sepse mbahet një vit mbjellet më tepër, një vit më pak, dhe sasia tjetër që ne se prodhojmë, duhet të importojmë. Por importi i drithrave, përveç që përbën një kosto bukur të madhe, që shkon dikon deri rreth 30 milion, 20 milion, mbarësisht nga vitin e vet, janë një kosto që paroja jonë rrjedh për drith për një produkt elementar që e bën toka jonë e që është let i prodhushëm Kosovë, në rrjedhin paret jashtë vendit. Pra ma minë është ta me qitë 5 milion, 10 milion ma te për të farmeri i Kosovës, që përsëri e ka dhonë qëtojtë Kosovës, por mi shpetu dikun 30 milion mësë me rrjedhi jashtë vendit, me rritë edhe këto një qinë mi arritë si përpaqet për 100.000 hektarve, në mënyrë që mi bën dikun 400.000 tonë. Po supozoj me një rendiment më satar që Kosova pravërsisht e ka prej 3 deri në 4 tonë, në ka vitin e vetë varion, me 100.000 hektar i afrohemi 400.000 tonë shqit. Kjo kishë me qenë objektiva jonë kryesore, në mënyrë që mësë me liju paron me rrjedh jashtë vendit. Njërë për njërë njërë... Kriza pikrish për këtë produkt që është shumë i rëndësishme. Po, pikrish, shqipëne, duhet me potencu, mu vjen keqë, sepse Kosova ushqehet me produktet të ndryshme, por edhe për nga natyra, drithrat janë produkte që kanë afat gjatë që ndryshmërie. Vetë natyra i ka kryu të tjilë, sepse janë produkte esenciale për jetë. Pra, drithrat kanë lakshti dhe vogël në përmbajtje dhe qëndrojnë rrjedhimisht ma gjatë. Pemperimet kanë lakshti shumat madhe në frut dhe qëndrojnë shumë pak. Por, fakti që natyra i ka kryu të tjilë, ne mundemi mi rezervu, mi dëpunu afat gjatë, sepse lejojnë kushtet e bimes për mirujt kokrës, për mirujt ma gjatë. Për këtë arsye, ne duhet me këshyrë, mbase gruri është artikull esencial për jetë, ku shumicin e komponenteve kimike që ka nevojë organizmi i njeriut i plotëson përmes drithrave, mbase edhe mënyra e ushqyerjes është që 3 herë në ditë e kena në tryezën tonë, 3 herë në ditë e kena, domthonë, bukën si artikull kryesor në tavolinë, ne do duhet që me i kushtuar si këtij sektori, sepse nuk mundemi as mjedra as dreza me hangër çdo ditë. Mande as nuk qëndrojnë ato, por sikur të qëndronin, nuk ka mundësi sepse organizmi i njeriut është i mësuar ndryshe. Prandaj Kosova ka nevojë për me kriju rezerva shtetore, urgjentisht duhet me kriju rezerva shtetore, kur thash më herët është artikull esencial për jetë, për shkak se na ushqen. Në ndë përbën një kosto shumë të madhe ekonomike dhe është vështirë transportueshëm dhe na çdo kilogram të importuar paguajmë transport. Nëntre, është edhe strategjik në rast të rrezikut, nuk ta shesin as shtetet fqin drithin, e ruajnë për veti, pastaj kena ngritjet e çmimit. Në mungesë të rezervave, pastaj kena ngritjet enorme të çmimit, si pasoj mund vjen të problemet që mund më shkaktu mëna për mëna qytarëve të Kosovës, që regullim tregut. Zoti Bunjakur, kur flasim, me qenë se ju keni një organizat madhe dhe keni bashkëpunim drejt për drejt me farmerët, si e shihni ju interesimin e tyre për të filluar mbjelljet pranverore gjatë kësaj kohë? Po, tash këtë qështin e interesimit farmerëve duhet me popi 2-3 kondeve, në që se shumë farmerët cilët shohin një organizatën tonë, jo dhe kënë si
një organizatë cila mundet me dhonë fundi, me dhonë grante. Këtë vite kena po një interesim jashtëzakonisht madhë tyne për kërkesat që në të shprejnë lidhe me kultivimin e perimeve, pemve, edhe me mbashtrimin e baktive. Pse, sepse vitin e kalum, veç e dini që ka pos rritjet çmimeve, rritjet konsumit, dhe kje ka shtypa ka shumë farmerët me konë ma shumë të interesum. Soj për këtë pjesës tjetër farmerëve, se nga zakonisht i prikun farmerët e vegjel, kjo pjesë tjetër besaj që janë të interesum me kultivu edhe me mil, mi për një farforme kanë barjera. Cilat janë ato? Për mendimin të janë barjera kryesore, cilë ashtu shkaktue, janë pagesat direkte cilat është të organizu Ministria Bujqësisë. Sepse një në nënë është mirë që kanë do funde, kanë do ndim 50 milion euro, mi për nënën tjetër, për mendimin temë nuk është mirë, edhe këto funde, pa marë që është në rritin po 50 milion euro, ndikimi ty në këmë e konë shumë i ullë që mësë me thonë zero. Pse? Për shamull, në që se morëm që Kosovë rrëth 80% e fermerëve të Kosovës, kanë si përfoqe nër 5 hektarë. Qëka e bjen kjo? Dëmonë, profesori e din, ne në bujtësie përdojrën një termi qarkullim bimor. Për me edhon të kënë 2 hektarë që ka grur, 1 hektarë misër, i jo në që kështu me rodhë, fermiri dhëtë rrëdhë 6 hektarë, ose 7 hektarë mi pasë. Se dëmonë fermiri që i ka 2 hektarë, se më dhe regullisht me mjëllis grur. Atëherë barjera e por është që politikat, ministria dhëtë më ndërruë, në kuptimin që i mishti sa ma fermert e vegjel me kultivu, sepse ata ta muqin hamborin, ata e mbësht hamborit. E jo, prej që kanë fillu pagesa direkte, regullisht e në të shku me strategjit njëjtë. Problemi dytë për mendimin të më është, pa marësysh që këtë vetë, para 10 dite, Ministria prapë dulë me ne lajmë, që do të rritë pagesa direkte, që të mësë përgërurë dhe disa kultura tira. Unë e handë se këmë po atë program, edhe nuk e kam po publik, edhe është haloj dyshim, dhe risa së është publik. Ndërso paralel me këto, Ministria ka shpollë për diskutim njëftimin për midhon komendet të uzimi administrativ për pagesat direkte, i cilit duhet përfundej ka gjysë me aprilit, që dëmanë fermert cilit pëtëntën Ministria mi përkra me 474 euro, ata veç kanë bilë grunë. Dëmanë, të edhe midhon edhe 1.000 euro, është pak problem me shtu për dëmëtarinë. Pse, sa e nuk i ka morë parot me ko, nuk i ka sigru plehun me ko, edhe në bilet në vjeshtore nuk i ka sigurua, dëmon me këtu nuk rritën asë si përfoqet, asë nuk kanë me posën të kemë rritë sasini për hektar, mi pa të pore kam edhon, si kur me honë vitra, ose si program social, e cili nuk kanë me posën të kemë asë pak. Ndërsa fermer tje që shtash janë të pak noqen, se pjese me amodhe cilët mas shumë të i ka nevoj, ata nuk janë targetun të ministrisë. Për këtë arsye dëmon një pjesë e fermerve ku bojnë pjesë 15-20%, e ndikimi tyre edhe dashnija ndaj bujqësisë tyre është minimale, edhe për këtë arsye ata ma let i morën pagesat direkte, sëso që kanë e farqëllimi me promovu bujqësin. Se me ndoni sot i Bunjaku që fermeret e vegjel ose fermeret fillestare nuk e kanë përkrajën e mjaftueshme, përshkak se duhet në pas hapsira 5-6 hektarë të mbjellura për të marrë një përkrajë, apo nuk konsideruan të bësueshëm? Jo, po ata fare nuk përkrajën. Fermeret e vegjel nuk përkrajën. Që dëmonë 80% të fermerve në Kosovë nuk përkrohen, s'poku me dokumentacion. Për njëshën që se ishin përkrohë këta, ta ishin konë ata cilët, që se tha profesori, kishin mujtë mi përdhuë 100.000 hektarë. Për njëshën këto veç janë të botë disa eksperimente, me si përfoqet mdoja, nuk i nëshmej, se kohë për ty në fermerë shumë të mirë, bi për më përgjithsi, ne nuk du të me imitu politikat e bashkimit e Europian me fundet e Kosovës. Se du të mi adaptu politika të una bujtësore në favor të prodhimit. E jo në favor me nëmru pare. Ne e në përnavyn me nëmru pare, po përnavyn me nëmru sasi, cilësi, me sigru populatën me ushqime. Problemi tjetër që është, pëse fermert e vegjel, shtrejtësa mas shumë të që ka nevoj nuk është të përkrohen, e du të më përkrohen, se profesori edhe mundet me ditë në është dhe atahiri, që pisa me amodhe e kostës prodhimit është janë imputet bujtësore, ushqimet e kohës dhe kështu me rodhe. Edhe për këtë vetë, kjo shtrejtës, dëmonë është e hendikepum kuptimin që përshkak të rritjes qmimeve, qmimet, si dëmës ato që janë të importume, atër edhe kostës e prodhimit ju ka rritë tyne. Me rritin e kostës prodhimit, këta tash edhe ma problem kanë me ble plera, imputet tira bujtësore, që me prodhuë. E kur nonën tjetër i shtohet që në fund ditës ata asë njënë i pëtyrë nuk i merë
as 150, as 450 euro, kështu që dëmonë janë të ndikepun për shumë kondeve. Ju pyta për interesimin e fërmerve për të filluar mbjelljet pranverore, nga se në shumicën nga ta që kemë pas rastin bisedojnë, kanë shprej shqetsim në ngritjen e çmimeve të produkteve, apo farërave dhe plehrave që atyre ju nevojiten për fillimin e mbjelljeve pranverore. Zoti Tahiri, është ky një nga shqetsime që preokupan tani për tani në masë më të madhe fërmere? Po, është vërtet që çmimet si vjetë të inputeve bëjësore të rëpre materialit, ta them ashtu, kanë shkua shumë, janë rritë shumë, si pasoj e situatës krizës globale të situatës ekonomike, por edhe të krizës që e vështërsoj edhe ma shumë kjo lufta në Ukrajinë. Neve si Federatë Sindikale kemi kërkua urgent të takuemi dhe të kërkojmë masa konkrete nga Ministria Bujqësisë dhe fatëbarësisht kemi hasë mirë kuptim, jemi takua me Ministrin dhe ne i kemi paracit kërkesat tona me shkrim edhe me goj, kemi bisedua për këto probleme me cilat duhet patja tërdore a shtetit që t'ju delë ndim si do mas si vjetë. Edhe me parë kanë pas nevoj bujqët dhe kanë pas mështetje, po kur dhjetë që qeverit e mahershme nuk e kanë menagjua paranë publike si duhet bile dhe është këqë përdorë, që o po edhe me arrestimin e zyrtarëve të Ministrisë Bujqësisë, një si federatë, më të i kemi po ato këqë përdorime dhe kemi alarmuë se ka këqë përdorim të matë mjetëve të bujqëtit Ministrisë Bujqësisë dhe thash, në atë takim kemi hasë mërë kuptim dhe une si përfajsuës i Federatës Sindikale, une jam i knaqër me përjashtim që kemi edhe disa gjona me i detajizue, sepse konsiderojmë që duhet ende disa kriterë, disa regula që aty të shtohen me rastin e aplikimit për subvencione dhe për gronde. Një prej probleme këtë që na e kemi cej ka qenë që kjo shpallja e thirja për aplikim që bohat për të gjitha kulturat qoftë të aty në vjeshtore qoftë pranverore me një afat. Dhe tani këta se cekua dhe profesori ma përpora boqit përvanohen për me marë mjetët të cilat janë të dedikuar që ato mjetët që shfrizojnë në fazën e vegetacionit një kulture përshka këtë rritjes rëndimentit edhe për rritjet rëndimentit bëjqët janë majtë matë interesum dhe rritjen edhe si përfaqet. Tash kjo, si që cekët edhe jo, ngritja çmimeve ka qenë shumë shqetsuse dhe alarmuse për bëjqët dhe kanë pas presion të madhë të ne si sindikat që ndërmerim masat sindikale. Thash, na kemi qenë sepse masa e parë hapi i pari sindikatës është dialogu, është kërkesat me shkrim, peticioni, ma në fund vine dhe protestat. Mirë po na, fatë bashkësisht kemi hasë, që në start kemi hasë mirë kuptim, dhe kërkesat tona, ato qka janë më të rëndësishmet, dhe shumica për kërkesave veç janë aprovu. Vërtet pak përvënohet kjo shpallja, thirja për aplikim, mirë po janë ato procedurat e Ministrisë Bujqësisë që duhet të shkojnë. Kjo neglizhencë pak po e vanon këtë thirrjen për aplikim dhe ajo problemi i dhonjës së mjeteve me vonesë me të vërtetë edhe neve na shqetëson. E keni diskutuar këtë çështje? E kemi diskutuar dhe me shkrim ju kemi dhënë. Kemi thonë ju duhet të ndani thirrjet për aplikim në dy etapa. Në atë etapën e mbjelljeve vjeshtore, ku kishmë ja u bashkanëzitë edhe thirrja për gronde, kurse në etapën pranverore, tashën këtë kohë që po shpallën, dhe të atë ka mundësi mu shpallë edhe për etapën pranverore. Me kush që mos mu vanua, ma shumë se ka gjysë me prillit, me fillua mu ndo mjetët. Për ndryshe, nëse nuk ndohën, ka gjysë me prillit, misri edhe shumë kultura tjera do të mbesin po ashtu, pa u stimulua gjithësisht, pa i qëfrizua bëqit ato mjetët për të investua në rritjen e rendimentit. Dhe me këto masa që ka marë Ministria Bujqësisë, me rritjen e subvencioneve, me pagesat, ndihma në pagesa për plehra dhe për naft,
këto janë stimuluese dhe janë shpredhonse dhe po e shof se ka interesim të madh që të hihet me kohë mbjelljeve pranverore. Është një përkrahje jashtëzakonisht e madhe nga realisht ministri ka deklaruar kështu që një përkrahje jashtëzakonisht e madhe për fermerët rreth 50 milion euro janë ndim drejt për ta, ndërsa 5 milion euro do të jenë subvencione ndim për derivatet e naftës. Ka ndodhur diçka e tillë më herët apo është hera parë këtë vit në përkrahje për fermerët? Jo, nuk ka ndodhur. Ka pas një shumë mjeteve për subvencionim për sipërfaqe, te gruri ka qenë 150 euro, po ashtu edhe te misri, kurse kultura tjera janë subvencionuar shumë më pak, dhe këto ndihmat shtesë nuk kanë ekzistuar më përpara, dhe në këtë mënyrë ka stagnuar prodhimtaria bujqësore, për shkak se me 150 euro te gruri, bujqit nuk kanë mujtë të mbulojnë kostën e prodhimtarisë vetë. Dhe në këtë mënyrë, përveç edhe problemeve tjera që kanë pas bëqet, konkurenca jo lojale, mungesa e tregut, mandej kushtet klimatike, si që ishte ajo vapa e vitit kaluar, që e pas grunin para kohë, ka ndikuar në ramin e rendimenteve, dhe të gjitha këto, kur i përmbledhim, tek bëqet kanë kriju vështërsit mdha, kanë përnuar jo në vetë, po disa vite, maheret, gradualisht, intenzivisht, kanë punu me humbje. Dhe falë asaj tradites më hershme, e gjithë hershme, e neve këtu në Kosovë që grurin sidomos, drithin e bukës, pa tjetër duhet të mbjellin qofë me humbje, qofë me përfitime. Dhe si që qeku edhe profesori me përpora dhe... Zoti Bunjaku. Bunjaku, një pjesë e modhe e bujqve nuk po stimulohen, përshkak se 9-2 hektarë nuk subvencionohen. Nuk subvencionohen bujqit. Dhe këtë mënyrë po epson një numër i madh i bujqve dhe ata një pjesë e madhe e tyre po hjekun grurë, sidomos të gruri po hjekun dorë të mos ta kultivojnë. Dhe qka po bojmë, po kryojmë dame edhe tek fermerët, edhe tek shteti. Pra ndaj, neve kemi bo një kërkes dhe kemi thonë, duhet të subvencionohen bujqit që e mjellin prej një hektare ma shumë, jo prej 2 hektare ma shumë. Dhe kemi kërku edhe një kusht dhe një mundësi që nëse ata janë kategorik, vetëm 2 hektare ma shumë, atëherë aty u mësuat bujqve të i bashkojnë si përfaqet, dikush i ka 50-are, dikush 1 hektare, dikush 30-are, dhe ata të bashkojnë si përfaqet dhe me një thirrje aplikim të afitojnë atë kushtin prej 2 hektareve. Cila ishte përgjigja për këta? Marret përgjigje? Sepse duket diçka që... Për shqo, përgjigjet këto i konsiderohen si dhe dorës dy këto kërkesat tona, mirë po është shumë rëndësi, është dashë që tash me këtë rast, mirë po përshkak të problemeve që ata janë arsituar se me këto arrestime që kanë ndodhë, ju munga një numër i madhë i kuadrit dhe i personave që meren dhe të tashë besë konkretisht, dhe nuk për kanë mundësi që për munges të kodrët, për munges të numërit madhë pëntorve që duhet të angazhohen, nuk për kanë mundësi. Kemi përëmtime për në tardhmen që të fucën edhe këto kriteret e dorës dy që pëjquju në ashtu. Shpresojnë pas të mbejnësin pas dore, pas të kemi. Përëmtime kemi dhe është shprezonëse. Aja që ka për neve është e knashme si sindikat që mu kështë përdorim edhe korupcion, me zos, nuk do të ketë ndësit. Dukën edhe ju pak sa me i relaksuar, Zotit Ahiri, nga se duke pas parasysh në emisionet e kaluara, keni qenë shumë i zëshëm në këta aspekt për mos përkrahjen e mjaftueshme, për mos përkrahjen e mjaftueshme ndaj fermerve, pastaj për qështjen e pagesave, kështu, ndërsa në emisionin e sonte më duke një me i relaksuar, po realizohen ato kërkesat e juaja. Shpresoj që të realizohen gjitha, qëfar ju keni shtruar të ministri dhe natyrisht fermeret të keni një përkrahje të madhe nga shteti, pse jo, sepse ata janë të vetëmi që sjellin produktet esenciale për vendin tonë. Nëse sindikat, veç edhe këto të japin një përgjigje, nëse sindikat, do qeveri që punon dhe i plëcan ato kërkesat i të bëjqve për edhe sindikatës, ne e përkrahme më shtetim dhe nuk dhe t'ja hum kërkujnë atë kontributin e vetë që e ja për bëjqit, po ata që s'kan punu, kanë kesë përdërë, s'kemi pasarë, është dashë që ti themi ato haptazi,
Po thëmë, na si federatë sindikale, këta hapat e parë që i ka marë kjo qeveri, jemi të knaqen. A mjaftojnë këtu? Nuk mjaftojnë. A duhet edhe matutje të punohet, këtë drejtim duhet. Po, Zoti Saliu, kur flasim për këto kulturat bujqësore që ka nevoj dhe që janë të domosdoshme për vendin ton, përmendet grurin dhe misrin, por realisht një produkt tjetër i cili kogja ngriti shqetësim gjatë këtyre ditve është vaj. A ka mundësi që vendi ynë të subvencionoj kultivimin e lulediellit, së paku për një përqindje caktuar të mbulimit tregut vendor? Tash fatkeqësisht që sot nuk e kemi prezant dikën nga ministria, mbasata. Realisht i kemi ftuar, lejoni t'ju them ju dhe gjithë shikuesve, por nuk e di, kanë thënë që s'kan mundësi të jenë pjesë e këtij diskutimi. Për shkak se po të ishin ata, sigurisht që na kishin dhënë informacionet e sakta se çka kanë punuar deri më tani. Unë kam qenë pjesë e komisionit në nivelin e këshillëdhënësit në kuptimin që me dhënë propozim se si do të jenë kriteret për vitin 2022. Për drithra, për sektorin e drithrave, jo për kultura tjera vajore. Por e pam se vaj është një artikull pashtu i rëndësishëm esencial për jetë dhe për fat, Ukraina është një ndër prodhuesit më të mëdhej të vajit në botë, dikon 50-60% të vajit prodhohet në Ukrainë dhe 20% në Rusi, pra janë dy vende që dikon rreth 70% të prodhimit prodhohet në të dy vende që janë tani në krizë, janë në luftë. Prandaj, do të ishte më interes edhe për ne, mbase i kena si duke dy fabrika në Kosovë që bëjnë prodhimin e vajt, por që lënda e parë mungon. Na përpara tokat tona janë shumë përshtatshme për prodhimin e lulediellit, por edhe të kolzës, si bim po ashtu vajore, por që tani sipërfaqet janë shumë të vogla, nuk di, nuk kena as informacion se sa sipërfaqe mbillen me lulediellin. Besoj shumicës për ju ju kujtohet se herë keni shku, për shembull, Prishtinë, Ferizaj, e tutje, e keni pa të dionë të rrugës, gjitha në dejnë magistrale ka qenë me ngjyrë verdhë me lulediellin. Por ka qenë një vend që ka prodhu dhe që fabrika e vajtë në Ferizaj ka qenë një prodhus i madh i vajtë, jo vetëm për nevojët e Kosovës, por edhe me gjerë. Është artikull me rëndësi, do duhet të përkrahet edhe vajtë, si edhe lulediellit si kulturë vajore, por sa i përket kritereve, mbase nuk po i dim, sepse diskutimet janë duke vazhduar, është fakt deri më tani ka qenë 2 hektarë e më tepër, kush posedon tokë bujqësore në emrin e tij ka mundësi me marrë subvencionet ose nëse i merr tokën me qira. Kjo e përkufizon një numër shumë të madh të farmerëve mos me gëzu këtë drejt për me marrë subvencion, për shkak se 95% të farmerëve kanë më pak se 2 hektarë. Për shkak të traditës që toka ndahen varësisht sa anëtarë, familjes zakonisht sa djem i ke në shtëpi dhe nëse një hektar e ki 8-3 djem do të mjafto ka 33 ari. Me 33 ari s'ka mundësi, madje as i traktor mu kthy nara. Pra është gabim, kjo gjë mirë, por ne e kemi situatën e tillë. Pra kena një parcializim të tokave shumë të madh dhe pikrisht mbas e kena situatën e tillë, ne do duhej që ta zvoglojmë kriterin. Ta e bëjmë sepaku 1 hektar kush e ka me grurin misër, ta japim subvencionin që të gëzojnë edhe një përqindje bukurë molle e qytetarëve, farmerëve që prodhojnë grurin misër dhe ata që dojnë me bë 1 hektar, nëse i kanë 2 parcela ka 50 ari, t'ja mundësojmë atyre që ne t'i bashkojmë parcelat dhe le t'a plësojmë kriterin për 1 hektar që me marë subvencionin. Kjo kishme qenë një ndimes, sepse shumë kena farmer të vogër dhe nga farmer të vogër mundimi me plëcu pra kërkesat tona për dredhë që ose të gjithë mjelin, base se cili farmer që e din se e ka të garantuar se është artikull që përkërkohet dhe i ka subvencionin, jam i bindur që gruri shumë pak ka punë. Po i tregoj nga përvoja ime, 50 hektar grur ose misër, janë 60 ditë punë dy punëtorë. Pra shumë pak kërkon fuqi punëtore. Pra investimi është vetëm përkushtimi i shtetit dhe vullneti i mirë, por më ia lecu farmerit që për me mu morë me këtë sektor. Qofse bon të ndryshime, jam i bindur që si vjetë do të mjelin më tepër, ndonëse do duaj që ne të gjithë që meri me këtë sektor, me bujci, me lutë farmerit, jo vetëm me drithra, në base e kemë një vitë shto specifik, është një vitë që nuk ditë që atë ndodhë me luftën në Ukrajinë dhe luftën në Ukrajinë dhe mesër Ukrajinës dhe Rusisë, do duhet që ne mos presim nga importi, po se cila familje të filloj të mbjellë qep, hudra, karota, të gjitha kulturat qëfar ne i konsumojmë që jënë të rezin tonë. Që s'paku t'i plëcojmë nevojat për ekonomi familjare
mos kena nevojë për import sepse nuk dihet, nuk është që po duam të shkaktojmë panik, por pse mos kena rezervat tona, sepse nuk i dihet si zhvillohen rrethonat. Realisht në periudhën e pandemisë shumica e qytetarëve të Kosovës e kanë bërë një gjë të tillë. Ata kanë pas hapësirë ose mundësia që edhe kanë arritë të kultivojnë pranë shtëpive të tyre një gjë të tillë, po thoni që është mirë të bëhet çdo herë, jo vetëm në periudhën e pandemisë ose edhe tani, por gjithmonë ta kemi parasysh. Por sikur po zhgënien edhe nga importi i tepërt të gjithë këtyre produkteve. Po shiqo, kur s'ka prodhim vendor, natyrisht që kena import. Dhe çdo import e kushton për shembull i kushton vendit tonë, buxhetit tonë. Na i Kosova dikon ka një kostë të konsumit rrëth 1.2 miliard. Dhe tash në me 1.2 miliard konsum, nuk fokusomi në investime, për shembull në këtë farë sektori bujësi dhe përpunim industri ushqimore, por i qojmë para dikon tjetër. Dhe tash ka qenë kështon. Pra ne dhe duhet që konsumin prej 1.2 miliard, se pa ku dikon 80% me realizu në Kosovë. Sepse kështu do të mundim ndështëta në brenda 4-5 dite 1 miliard që me nalë në Kosovë. Si kur 1 miliard që me nalë në Kosovë, është sa gjysma e bugjetit të Kosovës. Pse neve me në rjedhë parat jashtë vendit. Dhe është fatkesi se bujësia ka një kapacitet madhë absorbus të fuqisë punëtore. Dhe ne kena rini shumë qënosh dhe jena populli më i ri në Evropë. Tash, pse na me kriju fëmi, me shkullu, me eduku dhe me eksportu atë jashtë vendit, ata na i qojnë parat, fatmirësisht, pavarësisht se çfarë mënyre punojnë, a nxez, a me letra, na i dërgojnë parat, remitancat, gati 1 miliard zyrtarisht na vjen remitanca, dhe edhe remitancat i eksportojmë jashtë vendit. Pra, çka po bëjmë na? Eksporto resurse humane, eksporto domethënën para jashtë vendit. Dhe kjo është një çështje e gabuar. Ne do duhet që kuadrat që i krijojmë me i futën në industri ushqimore. Përmes prodhimit primar, që ka vullnet po farmeri jo me prodhu, nëse i krijojmë kushte, pastaj përmes krijimit të pikave të grumbullimit, përmes rritjes së kapaciteteve përpunuese, përmes forcimit të industrisë ushqimore, të gjitha këto produkte mundën më bënë Kosovë që na importojmë. Kështu mundemi për një periudhë kohore, po themi 4 vite me një politikë të mirë, mbrenda 4 vite, së paku 400 dhe 600 milion euro, mas 4 vjetë na mos milion me shdoj jashtë vendit me në mbetë Kosovë. Para me nëne, 400 milion që se cilët njëri do t'i shpëndahi një shumë e parove më tepër në muaj. Kjo ndikon një mërqenje e përgjeshme, sepse pas taj edhe të rritë kanë vullnet me punu në sektorit bujqis. Sepse sektorit bujqis nuk është i letë, është i ronë, por me sektorit bujqis du të më morën në që se ke përfitim. Nuk është më mëmonë vëjësive të tëmëse për hatër, ose vetëm se e kam një fqinja aje punën në nëse punoj tokën. Sot do duhet këtë interes i riu, dhe ne duhet mja bon sektorin e vëjësis me interes gjithë një riu që posedon tokën me punu. Sot, për ju të regoj, unë i kam disa farmer atje në komunën e Vitis, thëtë prof, neve dhe nuk më radojnë asantarët e familjes, përshkak se gjithë mund jem të zhytur, thëtë në vend që mëna përkra që kena hin këtë sektor, e që jem të punu këtë sektor, neve në qesim barjera, dhe pastaj na demoralizojnë dhe na edhe ashtu kena presion nga antarët e familjes se mërë me një profesion shumë të rëndë, shumë të vështirë për jetë. Pra, po mendoj që duhet me bëni analizë shumë të mirë edhe duhet investimet mi këthy ka rritja se përpoqeve bujqësore, rritja e rendimentit të ujfu teknologjit e reja dhe rritja e kapaciteteve apo e se përpoqeve bujqësore në ujitje, sepse uji është faktori limitus në Kosovë për rendiment të altë. Falu më herat për klimën e Kosovës, nuk po du tash me më shumë ko, nështë të nëveradhe në tjetër, dhe të flasë pak shfar kushte klimatike ka Kosova, dhe shka du të me intervenu, mënyrë që me bo ujtë mjaftu shumë për ujtën e kulturave ujtësore. Po, dëshiroj të apysë Zotin Bunjaku, me qenë se Zotin Bunjaku punoni drejt për drejt me fërmeret e vegjel dhe naturisht aftësoni kuadrot e reja për të angazhuar, për të punuar në bujtësi. Jam kurioze të di rreth interesimit e tyre nëse ka interesim rinia të angazhuat në këtë sektor dhe të aftësohet për të punuar këtu? Ka, po numëri t'yne nuk është shumë i madhë. Se trit për mendimin tonë, po kanë barjera ndryshme. Barjera, por, pamarësisht që kanë rëzikue, kanë sakrifiku mjetë të më fshatë, edhe Ministria Bujqësisë, edhe Komunat, edhe Ministri Tira, asë njëna për e t'yne nuk e ka një program vetëm për tri. E pora, që dëmohan trit, nuk kam program dhe veçan me aplikue. Ministria Bujqësisë, që ose të dënë me posë tri të angazhumë bujqësi, ishtë doshtë me posë një fëndë caktumë për 50 milionë për mendimin të me konë 10 milionë, destinumë vetëm për tri. E këta tri që jetojnë fshatë, e jetojnë me konë me kushtet më të favërshme.
edhe mos me kon për shembull me 50, 60, 70% aty ndorjet e gronde, po me kon me kushte 10 ose 20 që mi dhon. Barriera e dytë e trive është edhe ata që kryen fakultetin e bujqësisë, edhe ata të tjerë, asnjëri prej tyre nuk mundet me konkuru dikon, sepse gjitha konkurset thonë duhet mi pas minimalisht 2 vjet, 3 vjet, 4 vjet. Shtruhet pyetja, ku mi mor këta 3 që e kryen fakultetin e bujqësisë 2 vjet ose 3? Asnjëri prej tyre. Barriera tjetër e trive, që lidhet edhe me shkollimin në shkollë të mesme në fakultetin e bujqësisë, edhe fakulteti i bujqësisë ku profesorë jam, si edhe fakultete të tjera, nuk po arrin që tritë e treja që kanë një entuziazëm për bujqësi, me përgatitë si kuadra të forta, të mira për tregun e punës. Edhe më tutje e kanë një plan program që për mendimin tim nuk është shumë atraktiv, sepse do të më ndryshojnë kurrikulat, sepse tritë që kryjnë nivelin e bachelor ose master duhet spoku një semestër ose dy semestra me pas punë praktike dikon ndërmarrje ose kompani, që kompania më bind që këta tri kanë me ja kthye pozitivisht, kanë me krijuar më shumë fitim kompanisë. Përndryshe, nëse zbohet ndryshime çdo tri nivele për tri, është shumë problem trit me i bind vetëm me fjalë, rrinë në fshat ose mos shkon jashtë, sepse na duhet të krijojmë kushte paraprake për më zhvillu ata. Ne me programet tona të bujqësisë që kemi me organizatën tonë, kryesisht e kena si fokus grup trit edhe gratë. Ne me programet tona bojmë që mas mi përkrom me ndihmue, mi patojnë minore. Për shembull, na trit që jenë fakultet bujqësisë që kanë përfunduar universitetin e bujqësisë ose të ushqimit, dikon vitin e kalum 55 studenta kanë kryu praktikën me pagesë në organizatën tonë ose në për kompanitë e ndryshme. Se qëllimi jonë i fundit është ata me përgatit për tregun e punës edhe kompanive me a këthy besimin që këta kanë mi bo ndryshime. Do më njën qëto 3-4 barire për mendimin tam, cilat jenë të shkaktuar shumë probleme. Problemi tjetër në është që ishtë doshtë me bo përmirësime dhe aspektin ligjor është që trive mi kriju edhe disa letësime. Nuk mundet një njëri që sëtë hinë tregun e punës, mi pas e kushtet e njëta si ko një biznis tjetër. Në është ishtë doshtë me pas një periud gjelbërt që me thonë mërëna një vite, dy vite, tre vite, mos me pagu të vësh ose naj interes ose kontributet tjera, me ko një rungë dhe sa stabilizohet. Pa i bo që të ndryshime, ne vetëm me fjole kena kogja shumë problem me i binë. Për nëqen që pëse mlejohet për programin i cili është i publikum edhe është për diskutim publik, janë bo numrat, janë qitë shumët edhe në do mjetet cilat janë kanë me shku për se cilin sektor, kështu që edhe me tutje ka në do ndryshime, po ato ndryshimit bazike nuk janë, ka do ndryshime për shambull, me qenë se kolegët janë të fushës dëgërurit, diku 150 erë këmë përkro për si përfaqe, mirë po, këmë përkro edhe shuma derin 6 tënë cilë dërzojnë, kanë me posa një farë premije që shme thonë, 3 cent për kilogram dërzumë, që dhe më thonë që ose bohën këtë dyja bashkë, këmë morë diku 1300 erë. Unë po flasë për programin të cili është i publikum edhe i cili për komend, nuk po flasë për këtë pjesën të tërë që ministri dhe këj ministri e reklamun para një audite. Mirë po, normal që kultura e grurit edhe misit mund me qenë strategike, mi për në aspektin e ekonomisë lirë dhe tregut, nuk du të me kone vetë një kulturë, ku ne du të me forcu edhe me këshynë me mështetë ata. Sepse në bazë një katalogu që e publikon Ministria Bujqësisë, për shamë dhe vetëm 37.8 euro është fitimi neto i grurit, ndërsa fuqia punëtorë është 55 euro që i bjenë 2 euro gatë mërë në vitit. Ndërsa që ose e krasujme kulturën e Mjedres, e cila për shambulli ka 12.700 euro net të fitim, e cila dikun 4.000 euro ka fëqi punëtore. Këtë regon që kjo kulturë është shumë fish me nënësishme edhe ma profitabili se sa gruri. Ose kultura tjetër e mullës, për shambull ka dikun 5.000 euro, 4.000, 5.000 euro ka fitim neto edhe angazhën dikun 3.000 euro fëqi punëtore që i bjen edhe rrëth 150 argat ditohë, me për një hektar, të regonë sa është të rëndësishme edhe në aspektin e fitimit në të, edhe të angazhimit fuqinës punëtore. Edhe në personalisht në ndaj, që Ministria Bujqësisë dhëtë mi pas tre elemente kryesore për me caktu pagesa direkte. E para, nivelin e eksportit që bojnë prodhimet bujqësore. E dyta, kulturat cilat jenë ma profitabile, që kanë jenë ma profitabile, me morë si kriterë, edhe nivelin e tretë, angazhimi fuqisë punëtore. Këto tria ishë ndoshtë me kohon kriteret për mendimin temë dhe themelor, bi bazën e të cilave është ndoshtë me u bo programin e Ministrisë Bujqësisë.
vrejtet tira në që i kam personalisht, për shembol, diriso grurin kam fillu 474 euro, dërso e mullë e spokë në program që është 450 euro, që dëmonë është nuk është nuk është në regullë, sepse kultura e mullë që është ka shumë fish e përfitim ma i madhë. Për shembol, dalimi tjetër që ishtë doshtë më bu përmirësimi. Nuk bëhet gjitha kulturat e perimeve me qenë të njëtën në paketë. Për shamën, që ose speci kryon tyra edhe kryon fitim netër 7.000 euro, nuk mundet me u krahësu me një kultur tjetër, kungull ose dikush tjetër, që ka 5.000 ose 1.000 euro. Kështu që ishtë doshtë qyshen përfitimet të dalohen. E jo tjetë e njëjtë për gjitha tashkë ushtuje, o bo 350, o bo 450, ose 600, e besë e këmë rritë dhe prapë. Mi për këtu e në disa pej politikave që duhet në ndryshu. Ndryshimi tjetër, një në nëmë ministrija thëtë po, kom ndihmu ata që jenë mi 2 hektarë, tjetër e nëmë për shamë të sektori pullave, dhe në 10.000 pull hatë i përkroj me 50 cent për pull, e ato mi 10.000 jere i përkroj 40 cent. Dëmën, politikat e tyne, apo jenë sa ma e madhë me konë me ndihmu ma shumë, apo dikon po favorizohet, e dikon s'po favorizohet. Edhe, qysh e thash edhe maherët, edhe kolegët e përseretën, e gjdoherë, ministeria duhet programin mësë me shpallë, në vitin ku këmë zbatue, por një vit para prakë. Që se për shambull, programin që të dëmë me shpallë që tash mujnë prill, ishtë dosh me shpallë në 10 orë. Që të këtë mundësi diskutimi dhe përmirësimi, edhe problemi ma i madhë i përmendimin tam, është ministeria, po edhe ministeria dhe qeveria, duhet me punu në bazë një strategjie. Nuk duhet me punu në bazë nevojave ad hoc, se bujtësia nuk ndërtohet me nevoj ad hoc. Ti qëtash edhe që qëtash një mire bëne për hektar të grurit, unë i për premtoj që të, në monën e mision men, nuk kanë me mujtë me pasë mi 3.7 ton për kilogram. Ti jepi parë të koti se kam bilë si përfaqet, plehunja ka qitë në vjeshtë, plehërimi po kalën, për nafta s'ka operacione tira me zhvilluë, sa dush t'i jepja. Problemet tjetër që që e përmena, që e bënën promominin njohën e kalume, unë halonë kemi sigur qysh kanë me ekzekutu pagesin për 37 centve për implikimet që kemi pas të nafta. Sepse nafta, juve që dini, ka akcis 37 cent, edhe është një farbozë e ligjore që 2-3 ligje du të mi prejkët të Ministria e Financave. Problemet tjetër i plejrave, është ka gjatë diskutabile qysh kanë me zbatuar. Sepse deri tash, procedurat e konë ma thjeshta, edhe pse buon pagesa direkte, është për me zvoglu kostën e prodhimit, që kam posë si një instrument për mësë me i kompliku shumë situatën, një ka unë i pages për me bo zvoglimin e kostës të prodhimit. Qëtë nështë pikat më dhe nështë... Një qështë tjetër që është diskutua në tërvite ka qenë edhe sigurimet bujtësore, të ofrohen se paku kështu ka filluar si pilot projekte disa produktet e jemta, nëse nuk ga boj, por nuk e dim nëse ka vazhduar ose eventualisht ka s'jelë ndo një rezultat kjo. A ka s'jelë, s'ka s'jelë shumë pak jenë ata që kanë bo, sepse janë disa, si pas atyune që bëjnë sigurimeve në bujtësi, është një varë parametri indeks, edhe tash këtë vete e kanë fut edhe mbrojtën kunder mbrejshën. Mi përprap nuk ka logikë, për shemull, thëtë që periuda e sigurimeve në bujtësore për mollë, për drejës e këtu fillën me 15 mars, për shemull, e bëndere me 15 maj, prafësisht ato. Dërso, endë nuk është zbatu programi. Që dhe të thëtë në që ose dikush ka domen që tash prej bujtësis, ajdo se ka bu sigurimin. Po njën dhe anomali. Këtë vetë normal që është zëru goma e kulturave për sigurime bujtësore, edhe ka hi edhe sigurimi bujtësore për i brejshrit. Për i brejshrit. Mirë po, gjithëherë, kë pjesa kryesore është 75%, kë premiumi që pagun fermeri dhe të mbëlluhet për i Ministrit Bujtësis. Mi po prap, është mirë që kanë shti këto dhe du të mi zgjeru dhe në kultura tira, mi për në si agronom i fushës bujtësis, ma shumë në agronom du të me konë ma inovativ, me orë me ide të reja, me propozime të reja, qysh më mbroj për këtyne fatkecive elementore, se so me konë shumë i dhëtartë, ose të mbulimit për mive, ose mbulimit të fatkecive për ministri, sepse ato prapë për jenë programe atë hoke.
Ma e nësishme është nashtë me siguru këtë rjetët e mbrojtës e për brishtë, gjitha për mishtë e vetë mullës, atë mindre, se kështë me rollë, është një investim, po është një investim a fatë gjotë, se së gjdo vitë, ministri jam gjithë, jo 3 milion, jo 5 milion, jo angazho komunat, dikon shkon me të mirë, dikon jo bash mirë, kështë që ma shumë kërion pak në atësi. Në sezonat të ndryshme, po ka dhe dëmë nga vërshimet të ndryshme, kujtohet edhe një janar në shkurt ose mars vitit kaluar, kemi diskutuar pikrisht këtë çështje me zotin Tahiri në këtë studio dhe me mysafirët e tjerë, kur nuk umbuluan dame që kishin fermeret në atë periudhë, dhe një sigurimi tillë bujqësor, naturisht që është i domosdoshëm për fermeret. Po, më e rëndësishme për mendimin tam, qoftë ne po kemi problem për vërshime. Atëherë rregulloj shtretit e lumeve. E bën investim për hershëm edhe i largon pe agjendës se sot çdo vit 2 milion, 3 milion, 5 milion. Ato nuk e ndryshojnë shumë situatën. Po. Zoti Saliu, si e komentoni ju këtë? Sa do të ishte i rëndësishëm një veprim i tillë? Deshta mund të lidh pak të çështja e praktikës së studentëve, mbase po merrem me student. Është fakt që shumica studentëve që përfundojnë teknologjinë ushqimore në nivelin bachelor, nuk kanë mundësi me u punësu më njëherë, ma dje dhe ata që kryinë masterin, përshka si kërkohet një vjetë përvoj pune. Dhe se cili student nuk ka ku me bo një vjetë përvoj pune, ose nëse shkon vetëm falë me punu dikon, dhe ato duke lutur se duke gjendë një lidhje për me shku me pranu në kompani. Për nuk egziston një farë koordinimi mes institucionit tonë, universitetit dhe qeveris dhe prodhuzve për punuzve që obligative me marë se po ku një student madje nëse është nevoja edhe falë që me qenë prezent një vjetë me bon praktikë në mënyrë që të aplësoj kushtin që ku të aplikon dikon për punë të regullt me pas një vjetë përboj pune. Pra kjo është ne, qka bojmë? Tashë mundësin që e kemi një lanë të qutë praktika, se cilë student e bën një kërkes në kompanit e Kosovës. Në varsisht nga... Njërë individuale? Po, na e kena bo kërkesën kështu, zyrta është prej fakultetit. Prej fakultetit. Dhe institucion, me vullin institucionit tonë, dhe shkon studentit bën kërkesën në një industri përpunuse. Nga regioni që vjen. Pra, kira student nga gjithë Kosova, dhe se cilë student shkon se po ku 5 ditë puni ka falas në industri. Tash, me këtë ras, studenti ka mundësi mund njëftu me prodhimin që e bën përpunuse atë, dhe pasta e përgatit një punim seminarik dhe një prezentim para të gjithë studentëve tjerë që janë mbi 120 në grup, dhe tash këta këtë njoftohen se qëfar prodhimi ka në prezent për shambull të një produkti. Kështu këtë Kosovën e përfshimi, pasta e përbojmë listimin e të gjitha industrive përpunës që i kena në Kosovë, me këtë edhe studentet po njoftohen me prodhimin në Kosovë, por edhe përpunës të po njoftohen me student, kështu që me mujtë me gjithë vetën pak ma letë. Pastaj, përveç prezentimit, i organizojmë 2-3 turne komplet me student në regionin e Ana Moravës, në regionin e Dugagjinit dhe në rafshin e Kosovës, për mi po 4-5 pika përpunuese kryesore në Kosovë, se paku që ta kemë një ide se a ka nevoj Kosova ala për me rritë kapacitet përpunuese apo jo. Kështu nga nevoja shihet që Kosova ka nevoj ende për me rritë kapacitet përpunuese, por që problemi kryesore është që kuadhe që na i qesëm se kolegu tha që nuk janë mjetushëm. Është fakt që studentat tanë, përshka për kufizime bugjetore që i kena, sepse bugjetit për arsime shumë i vogël, për rëmëtime po ashtu shumë i vogël, nuk ka mundësi më ju afru ma shumë punë laboratorike edhe në fusha. Krejtë të tema bachelor e master bëhon me mjetëve tanoke. Pra, studentet sot isha në laborator dhe disa student ishin bon vetë të e provu me prodhu një pije diçka të veçantë, mësë pëmbuna me qilu diçka një pije interesante me bon një brand Kosovës. Po, me iniciativin e tyne, me ishtë dosh me da mjetët për këtë gjë, për shemull që shfar produkti ka Serbia që ka vërshu tregun e Evropian me plazma keksat. Si na nuk kemi një produkt vendor që mundim më identifiku si Kosovë me produktet tona. Pra të duhe, themi projekti veçant dhe bugjeti veçant që me pëkra të rrit, që me arrit këtë, ndonë se gjata që kanë shku më arët, s'ka mujt me bon. Pra ndaj, me këtët gjëra, jemi mrapa dhe po themi që na duhet më te për me investu në arsim, sepse baza e zhvillim të ekonomik është arsimimi i mirë thjelt, pastaj me investu në sektorë bujqësisë në ujitje, thamë ma herët, përshka se limitu si kryesor për rendiment të lartë dhe gjitha kulturave janë reshet, se janë të shpëndora shumë keq në abin vjeshtën e vëshme dhe pranverën e hershme, pikrisht kur s'ka vegetacion bimor në tokë, përveç grurit që është i mbjellur, dhe zakonisht në të gjitha vitet mikshyrë reshet dhe temperaturat, prej prillit dhe në tetor kena munges drastike të reshive që përkufizojnë rendimentin. Sa i përket mjedrës që e përmeni kolegu,
janë dhënë shumë pare për subvencionimin e mjedrës dhe 90% projekteve kanë dështu për shkak se mungon industria e përpunimit të mjedrës në Kosovë. S'kena industri takullorëve në Kosovë. Shumë pak bëhet lëng nga mjedra. Prandaj mjedra thamë ka afatin e shkurt qëndrueshmërisë. Mbrapa 6 orë duhet me fut mjedrën në temperaturë 0 gradë Celsius në momentin që vjelet. Ndryshe është me grurin që deponon. Natyrisht është më profitabel, po është më rrezik nëse ski industri përpunimit dhe kapacitet përpunus ose rrujtës depo për utit produktit, për nëse s'kena frigorifer. Dhe tjetra, te subvencionit. Subvencionit mendoj se problemi kryesor është dokumentacioni, rregullimi i dokumentacionit e pronësisë tokës. Pra, ka qenë si kriter me post tokën e më tonë, ose me boni kontrol të notiri që e ke marë. Unë nuk mendoj që do duhet me kushëzu farmerin me pronësi. Për shkak se subvencionin e merë si përfaqja bujësore që është e mjellur me grurë, jo individi, përmenimin tem nuk është më rëndësi kujt është toka. A është toka e shqiptarit, a është toka e sërbit, a është toka e babës, a e gjyshit, a e stërgjyshit. Është më rëndësi a e ka mjellë një person dhe a ka apliku qaj një person për qatë sëpërfaqe. Këtë në du të me eliminu, se kujt është toka nuk mundet përve subvencionin me regullu qështën e prëndësis. Mendoj se do të ka mekanizma tjerë për me rregullu çështën e pronësisë. Prandaj më rëndësi është me arrit objektivin 100.000 hektarë në Kosovë dhe mi bëj 400.000 tonë. E kujt është toka nuk qen pesh. Shko vërtetoj pavarësisht e kujt është toka, ai ka mjell çaj person po, a ka aplikuar ti një person për çaj tokë po, çaj me subvencionin, sepse subvencionin e merr toka e mbjellur mbi 1 hektar, jo individi kush është. Është kjo ndër kriteret, është kjo ndër kriteret po, për të si kriter, ka qenë si kriter tokën e më tonë, për ndryshe po, merr. Profesor, ajo ndrun ndonjëherë këto kriteret e aplikimit kuadrit ministrisë bujqësisë? Mëse ju jeni shumë gjatë i angazhuar në këtë sektor përveç që ushtronë në profesionit. Vitin e kaluar ka qenë këj kriter dhe ka ra pra aplikacionet ka ndra mënyrë drastike me të mëse përket subvencionimit të grurit, por ka pasë se përfaqe ma pak bidon me grur. Si vjetë dhe më hënën me ne që ma pak kena si përfaqe me grur këtë vetë, jemi bindur që dikun rreth 4-50.000 hektarë ma shumë nuk janë me grur këtë vetë. Nuk janë. Përshkak se ka qenë viti i thotë shumë, rendimenti ka qenë shumë i ullët, subvencionet janë vënë dhe dëshpërimi ka qenë i madh i farmerëve. Është problem bujësi, një farmer që dështon një vit, humbjet i ka drastike. Pra nëse i ki, themi 20 hektar gru, 20 misër, dhe nëse rendimentit përgjysmohet për shkak kushteve klimatike, dikon i ki humbja rreth 30.000 euro. Nëse i humb 30.000 euro një farmer, kur mos në rrim këmbët. Prandaj është më rëndësi për hëmja siguru kushtet e farmerit se edhe kredit, nëse hin kredi, ti edhe më shumë ngarkohesh. Prandaj po them që me të vërtetë sektori i bujqësisë pa ja kriju infrastrukturën bazike, mekanizmin bujqësor, inputet cilësore dhe në kohë dhe të lira, sistemet të ujitjes që mërit rendimentin, ne nuk mundi me qenë me produktin të në konkurru shumë treg, përshkak se këna në nëshkru ceftën, dhe përshkak se cefta gjithmonë atë në të neve, dhe ceftën kur nuk e kënë kuptu pëse e kanë në nëshkru, sepse kërkun në shkru se sa vite dushme qenë në ceftë, për me antërsu në bëhe, por ka 2-13 vite që në antërsu në ceftë, a cefta në ka bëtë dëmë, sepse na me prodhena shumë pak, dërka që Maqedonia subvencionon gjdo kulturë bujqësore, gjdo plëm toke, ma dje dhe gjdo kilogram të eksportuar e subvencionon, dhe ata i kanë të gjitha inputet të veta, në këti inputet të importojna, dhe në fund kosteve primit e na shumë e nëllit, ata shumë e lirë, a në treg në dalin barabar, se për klima pak a shumë është, bile pak ma e nëzitë, se sa Kosova është Maqedonia, në dalin ma herët. Kështu nuk janë të konkurru shumë treg, dhe si pasoj, kena probleme shumë në bësi. Po, zotë i Bunjo? Po, është një, dy qështë e atëri, pëse në ashtë ta jenë ka fundi, e pora, sa i përket dokumentacionit, ministrinë normal që dhëtë me kritikue, po dhëtë me kritikue dhe kënjëherë kur nuk i respektën regullat. Ka pos vreti për auditorit për gjithshëm që dokumentacioni nuk ka qenë regull. Me qenë se dokumentacioni s'ka qenë regull, ata me të njëtën parcela, se 2 ose 3 parcela i kanë gjithë të morë 2-3 përfitus. Kje ka qenë arsye pëse Ministria Bujqësisë, për mendim temë s'ka bo keqë, që dëmonë, ata na im taksa pagu, se por e tu në shkojnë të farmertë, edhe ndikimi i këtyne fonde në kemë që më shtu. Kështu që në qësë është vrejtë e auditorit përgjithshëm për me plecu dokumentacion, gjithë dhëtë me ju në nështru atina, s'ka dilem. E dyta që e përmena që profesori tha, unë e përmena mjedrën, se është e vetë një kulturë ku rrëdhë 12 milion euro ko ekspert. Pse se zingjiri i grumbullimit është shumë i organizumë, gjithë kanë gati frigorifert naj, ngrire të thellë, klasifikim, edhe është njëra për kulturave që është profitabili dhe ko eksport shumë. Une kisha propozuar si shtesë ato që ka tha profesori, se për me zhvillu bujqësin për mendimin temë kusht, kriterë, bazik,
rritja si përfaqësjes në rritje. Nuk mund të mendu një bujtësi intenzive, të planifikum, pa ishti si përfaqësjes në rritje. Se që të thash, 1.000 euro jepi për hektar për grur ose misër, ka 3.7, ma shumë s'ki hektar, se duhet me këqyrë lartë, apo bjërshia jë. Problemi tjetër, në Kosovë, këtë vit jina pak të handikepum, kuptimin që vëndet e varfëra, qysh është edhe Kosova, dikun 40-50% tyrave familjare i shpenzin për ushqim. Ndërso vendet e posëra e kanë 10, 13, 15 ose 7%. Këtë regan, sa ma e zhvillu me shteti, e ma pak ka investime të ushqimi, edhe posasaj ato plus konzumojnë edhe alkohol që është shumë i shtrejt. Kjenive në ka bo përshka të rritjes shpenzime dhe të kostes, këto kostet dhe më një rritë, nështë e mu 50 ose 60 këtë vit, për këtë arsy fermerve, mi qenë se përfullim për ta, ju kanë me të pak pore me investu. Kështu që, one jam, ju kisha preferuë që këtë vit është ma shumë rritje artificiale e prodhimeve, sepse edhe vojë edhe gruri është prodhu vitin e kalum, ndërso one pasojat isha vitin e arshëm, sepse në që ose tregu i Ukrajines, ose i Rusis, ose i shteteve tira, përshka këdhe të prishës kontratave ndryshme, a e ndikimi ka me konë vitin e kalum. Vitin e arshëm. Vitin e arshëm, falë. Vitin e arshëm, sepse vitin e arshëm, prodhimi dhëtë me him përponem, ose me prodhue. Për këtë arsye, këtë vetë, nështë ta ministria së mund të bo ndryshime, po është mirë komunat, sepse ato nështë ta kanë mundësi me bo intervenime matë shpejta, edhe ata me bo ndërhyrët e qëta përmer të vezje. Se nuk duhet me anashkalu dhe komunat, se komunat investojnë rrëth 10 milion euro investojnë në sektorin e bujtësis. Mi po, zakonisht prap, po thëm, investime që i bujnë komunat, janë atë hoke, para zedheve, kanë qef me pas numra sa ma shumë, e jo pa pas implikim edhe ndikim pozitiv në ato investime që i kanë. Unë do të falendroja shumë që ishit misafir sonte, ka që këshim kod diskutojnë për këtë tem, shpresoj që të realizohen gjithë kërkesat e fermerve Zotit Ahiri. Falemderit edhe njëherë, uroj të akohemi me rezultate shumë të mira në mbledhjen e rendimenteve kashtatore, eventualisht muaj të torë, të dim se si janë rendimentet e gjithë këtyre kulturave bujqësore këtë vetë. Punë në barë edhe njëherë. Falemderit edhe ju të ndëruar shikuës që përshëzrojnë zakonisht me ne dhe me emisionin Startup. Naturisht, juftoj shëqroni edhe me te me programin që sjellë televizionin 21 në vazhdim. Miru ta kofshim.